Mendoj që një popull që zdel dhe nuk din edhe zdan me protestu nuk e meritan me pas shtet, kështu që protestat janë të rëndësishme edhe të detyrimisht të s'mundesh me i largu prej një popullit cili din me pas shtet. Me luftu? Jam shumë i kom përkra edhe para se me u bo, dhe më thonë, kërkimi pas emision këtu, edhe gjatë protestimit, edhe nuk e kësha leju që një gjest banal me u përmen, bile, në raport me protestën e cila është organizu me mirë, patë aty disa ide politike, po na du të me kuptu që protestat kanë me qenë politike në Kosovë. Nuk kena na qytetari ende, për fatë keqë, qaqë të zhvillume, e cila protest, ka me zhvillu partijake, kërkërit në djesë. Cila ka me zhvillu një protest jo partijake, dhe më mështë pret një tashtë bomi utopi këto dhe që ka me zhvillu një protest a ashme mu bo aty organizimin fshat Amerikan, tani mu mbledhë me shku ketë Marigonë dhe me mbledhë ketë bashkë dhe me dalë me protestu. Kësë ka me ndodhë. Protestat kanë me organizu pi pjesës dvarëfër të shëshnis, që shënë organizu në ketë botën pre që egzistojnë protestat. Zakërën është, kanë mi u bashkangji shtresa e mesme, momentin kër e shofin që diçka e ka një kaus, edhe me gjitha to protestat e tregojnë një farë roli politik ka dal ka dali. E kujtëni protestat e vetëvendosin në fillim, i kam pas një, 2-3 veta, ka dal kam fillu më po 10.000, edhe 50.000, edhe në fundu bloku krejsheshi. A është kaus energia, është nështë kaus ku janë kap, me të drejtë, për që është mirë me i të regu dhe protestu dhe do të me qenë ferë dhe do të me qenë drejt para tyne, me i të regu që energjia elektrike nuk është gjithë dhe që qeveria e konë gjepa dhe s'pëtën me nëzirë. Dhe me thonë, duhet diçka me sakrifiku që me mujtë me gjithë një zgjidhje. Ideja që mujtë me pas zgjidhje perfekte nuk eksistan, duhet me pas e cili protestu, po gjithashtu edhe qeveritarë duhet me di që duhet me umundu me gjithë një zgjidhje e para. E dyta që duhet me kuptu se kanë orë në atë objektin e madhë qeverisë tash njerëz tri që janë pak arrogantë dhe janë prepotentë dhe po mendojnë që kanë marrë një farë fuqie shumë të madhe, edhe është mirë me i tregu popullit që qërej, na jena pak më të rëndësishëm se ju, jo më të rëndësishëm se institucioni, po më të rëndësishëm se cicili njeri që është që atë objektin e madhë qeverisë, për mendimin tem, ose s'paku të barabartë janë cicili për këtyne protestu zë poshtë. Gjesti që e boni, Dardoni, prapë të nuk e kësha përmen këtë sen, sëpse gjestet pahishme në për protesta ke pas në vene shumë a zhvillume që ta parini. Jo prej liderve. Zakonisht jo prej liderve, është e vërtet, po gjithashtu gjestet pahishme kia dhe në vene si Franca, Zvicra, Gjermania, në fakt... Protesta dhe vetë vendosës të tërshme ka qenë. Pra në mosën... Nuk menoj që vetë vendosja si parti ka të drejt me gjyku mënyrë të protestume. Në gabimin jam që përvësër i vëllicë. Për shamull, protesta kundër Jablanovicit, protesta pastaj për demarkacionin, po jenë thuj gjitha gjamat të qeverisë për protestën e... Janë thuj edhe subunami që jenë thuj. Aden, kur të kështë vëllë, janë thuj gjamat jari paru. Gjamat, është të bu bak ma e ma dhe kjo thimja gjamat si që është.